Përshëndetje të nderuar televizionistë, jemi sërish së bashku në edicionin informativ në ekranin tuaj në kanalin Saranda Televizion. Çfarë masash janë marrë dhe si është gjendja në infrastrukturën shkollore, kur edhe një javë na ndan nga fillimi i vitit shkollor 2014-2015? Ne kemi qenë sot me kamerën tonë në zyrën e drejtorisë arsimore, ku kemi kontaktuar me përgjegjësin e kësaj zyre, zonjën Katina Gogo. Le ta ndjekim. Dhe një javë na ndajnë nga fillimi i vitit të ri shkollor 2014-2015. Institucionet arsimore në qytet dhe në rreth janë në përgatitjet e fundit për të pritur nxënësit në auditorët, por çfarë masash janë marrë konkretisht nga zyra arsimore dhe si është aktualisht gjendja në infrastrukturën e tyre në prag të fillimit të vitit të ri shkollor? Për këtë ne kemi qenë sot me kamerën tonë në drejtorinë e zyrës arsimore këtu në qytetin e Sarandës dhe kemi kontaktuar me përgjegjësin e saj, zonjën Katina Gogo. Në fjalën e saj, zonja Katina vuri theksin ndër të tjera dhe në masat e marra jo vetëm për përfundimin në ndërhyrjet për riparimet në infrastrukturën shkollore, por dhe në masat për shpërndarjen e librave në përgjithësi, për të gjitha grupmoshat dhe në mënyrë të veçantë për nxënësit minoritar që ndryshe nga vitet e tjera ju kanë munguar librat në gjuhën e tyre për një kohë të gjatë. Këto ditë vuri në dukje ajo janë ditë pune intensive për të siguruar në kohë infrastrukturën shkollore. Risi për këtë vit ka qenë shtimi i orëve të edukimit fizik në programet e shkollave, si dhe rindërtimi dhe riparimi i mjediseve sportive. Të gjitha këto në bashkëpunim të ngushtë me pushtetin vendor dhe bashkinë e Sarandës, komunave dhe bashkive në rreth. Për fillim vitin shkollor 2014-2015 konsiston në gatishmërinë e objekteve shkollore me infrastrukturën e tyre, me regjistrimin e nxënësve dhe shpërndarjen e librave në kohë. Këtu do të shtoj që shpërndarja e librave do të bëhet edhe për pakicat minoritare, të cilat ne kishim problem vjetë në vonesën që këto libra u shpërndan për nxënësit minoritarë. Këtë vit, këto libra do të vinë në kohë dhe ata do të jenë të pajisur me to që ditën e parë të shkollës. Përsa i përket infrastrukturës së shkollës, ne në bashkëpunim të ngushtë me organet e pushtetit lokal, sidomos bashkinë Sarandë dhe komunat dhe bashkitë e tjera, po bashkëpunojmë fort që institucionet arsimore të ndërhyjet në infrastrukturën e tyre, sepse dihet që shumë shkolla janë me infrastrukturë të vjetër, të sigurojnë një riparim të kënaqshëm për të arritur standardet e një mësimi normal. Këto ditë janë ditë pune intensive me grupet e brigatat e punës në çdo shkollë për të siguruar infrastrukturën, për të siguruar bazën materiale e cila do të jetë në mënyrë të kënaqshme e gatshme për të pritur fillimin e vitit të ri shkollor 2014-2015 dhe nxënësit të gjejnë një mjedis miqësor në shkollën e tyre. Gjithashtu, në këtë vit, një risi është edhe shtimi i orëve të edukimit fizik e cila na detyron që së bashku me pushtetin lokal të rifreskojmë, të rindërtojmë edhe mjediset sportive të shkollës për të kryer kjo lëndë me cilësinë e duhur dhe me standardet e kërkuara për t'i vënë në lëvizje fizikulturore, sportive, të gjithë moshën nga klasa e parë në klasën e 12. Një grup sportistësh amator nga Danimarka kanë qenë sot mysafirët e shtëpisë së fëmijës këtu në qytetin e Sarandës. Ata i kanë dhuruar kësaj shtëpie një sasi topash dhe disa bluza me logon e ekipit të tyre. Një grup sportistësh amator të hembollit të ardhur këto ditë nga Danimarka kanë qenë sot vizitorët e shtëpisë së fëmijëve shkollor këtu në qytetin e Sarandës. Në këtë shtëpi fëmije, ata janë pritur nga drejtuesit dhe personeli i saj. Grupi sportistëve kanë dhuruar për fëmijët një sasi topash dhe disa bluza me logon e ekipit të tyre. Gjatë qëndrimit në shtëpinë e fëmijëve, grupi sportistëve kanë luajtur, kanë dalë fotografi dhe kanë kënduar së bashku me fëmijët. Për disa orë fëmijët janë argëtuar në shoqërinë e tyre. Në emër të fëmijëve dhe personelit të këtij institucioni, drejtoresha ka falenderuar grupin e sportistëve për dhuratat dhe bashkëpunimin e argëtimin e fëmijëve.
Starton nesër sezoni provimeve të vjeshtës ku do t'i nushtrohen rreth 17.000 nxënës të cilët nuk kanë mundur të dalin me sukses në provimet e maturës 2014. Mira maturambetës do të ke mundësi të rjapin provimin e maturës shtetërore. Sezoni vjesht starton nesër me provimin e gjuhës së huaj me detyrim, pra në vjesht shtator do të përfundojnë në datë 22 shtator me dy provime me zgjedhje. Këtyre provimeve do t'i nënshtrohen mbi 17.000 maturant që nuk kanë mundësi të kalojnë me sukses provimet e maturës shtetërore 2014, ndërka që shifrat e sakta ende nuk janë bërë zyrtare nga Ministria e Arsimit, pasi numri mund të jetë më i madh dhe për shkak të kandidatëve që nuk kanë plotësuar formularin A1Z deri në 5 shtator. Shifra zyrtare të Ministrisë së Arsimit dhe Sportit tregojnë se 33% rezultojnë ngeles në një prej provimeve të maturës shtetërore, dhe nëse mblidhen mbetësit për çdo provim, atëherë numri total i mbetësve rezulton të jetë 15.247 maturant. Të drejtë për të hyrë në sezonin e vjeshtës së provimeve të maturës e kanë dhe ata gjimnazist që kanë rezultuar jo kalues në vitin shkollor 2013-2014, por në datën 2 dhe 5 shtator kanë mundur të japin me sukses një ose dy lëndë ku ishin ngeles. Për këta mira kandidat, kalimi me sukses i provimeve të maturës do të thotë një shans i dytë për të hyrë në universitetet publike për vitin e ri akademik, pasi nëpërmjet formularit A3 ata kanë mundësi të garojnë për vendet që do të mbeten vakante nga faza e parë e regjistrimit në universitete. Skemi re pensioneve që do të hynë fuqi nga 1 janari i vitit 2015 parashikon ndryshim dhe për ata persona që duan të përfitojnë pension të parakohshëm. Skemi re pensioneve cila pritet të hyjë në fuqi më datën 1 janar 2015 parashikon ndryshime për ata persona që duan të përfitojnë pension pleqëri e pambushur moshën dhe vjetërsinë e përcaktuar në ligjin e ri. Kështu sipas ndryshimeve që ka hapësuar ligji për sigurimet shoqërore në Republikën e Shqipërisë, personave të siguruar u lindë drejta për të përfituar pension të reduktuar pleqërie deri në 3 vjet para mbushjes së moshës së daljes në pension. Në fakt edhe skema aktuale parashikonte pensionin e reduktuar, por kishte të saktuar saktësisht se ai mund të përfitoj kur të interesuarit kishin plotësuar jo më pak se 35 vjet sigurim, si dhe në momentin kur burrat mbushnin moshën 62 vjeç, ndërsa grat 57 vjeç. Por në kushtet kur skema e re pensionit parashikon një rritje graduale të moshës dhe viteve të vjetërsisë në punë, ndryshon dhe moshë pensionit e daljes në pension të reduktuar. Kjo do të thotë se nëse jeni të interesuar për këtë lloj pensioni, duhet të mbani parasysh dhe tabelat me rritjen graduale të këtyre dy kritereve. Sipas Instatit, inflacioni në muajin gusht është rritur në 2%, një rritje të dukshme kanë patur ushqimet. Inflacioni me bazë vjetore ka arritur në muajin gusht nivelin më të lartë që nga shkurti i këtij viti, duke rezultuar në kufirin e poshtëm të objektivit minimal të Bankës së Shqipërisë prej 2 deri në 4%, që nga muaji mars norma vjetore e ndryshimit të çmimeve kishte qëndruar nën 2%. Instat raportoi se indeksi i çmimeve të konsumit në muajin gusht 2014 arriti 116% kundrejt muajit dhjetor 2007, që ishte 100%. Në muajin gusht 2014, ndryshimi vjetor i indeksit të çmimeve të konsumit është 2%. Një vit më parë, ky ndryshim ishte 1.2%. Krahasuar me muajin gusht 2013-s, rritja më e madhe e çmimeve vërehet në grupin mallra dhe shërbime të ndryshme me 7.8%, pasuar nga grupi pije alkolike dhe duhan me 7.1%, ushqime dhe pije jo alkolike me 3.2%. Hotele, kafene dhe restorante me 1.9%, ndërsa ulja më e madhe e çmimeve vërehet në grupin shëndeti me 5.6%, pasuar nga grupi veshje dhe këpucë me 2.3%, komunikimi me 0.8% e tjera. Rritja vjetore në muajin gusht është ndikuar kryesisht nga grupi ushqime dhe pije jo alkolike me 1.25%. Në këtë grup çmimet e nën grupit zarzavate janë rritur me 25.6% dhe nën grupit fruta me 7%. Çmimet e nën grupit vajra dhe yndyrna ulën me 6.2%, pasuar nga nën grupi sheqer e ëmbëlsira me 3.3%, kafe, çaj e kakao me 2.9%. Çmimet e grupit të mallra dhe shërbimet të ndryshme kanë kontribuar me 0.38%. Rritja e çmimeve të grupit pije alkolike dhe duhan ka kontribuar me 0.26% në ndryshimin vjetor.
Ministria e Arsimit dhe Sporteve, zonja Lindita Nikola, bën me dije se studentët e universiteteve të mbyllura private, që do të vazhdojnë studimet në universitetet publike, do të paguajnë më tepër se studentët e këtyre universiteteve. Studentët e universiteteve të mbyllura private, të cilat do të kalojnë tashmë në universitete publike, do paguajnë më shumë se studentët e këtyre të fundit. Një fakt të tillë e ka bërë dje me dije vetë ministri i arsimit zonja Lindita Nikola, gjatë një takimi me drejtues të institucioneve të arsimit lart privat, të cilët do të mund të vazhdojnë normalisht këtë vit veprimtarinë akademike. Duke saktësuar se familje e këtyre studentëve duhet të përgatitet për një tarifë më të lartë, ndërsa ajo do të përcaktohet me vendim të Këshillit të Ministrave, për shkak se universitetet ka nevojë për staf akademik shtesë. Kështu, në vazhdim të komunikimit me institucionet e arsimit të lartë, që do të jenë pritësit e studentëve që kanë ndjekur studimet në institucionet e arsimit të lartë privat, që ju hoqë licenca, ministrja Nikola deklaroi edhe një herë dhënien e shansit të dytë për këtë grup studentësh, gjithmonë pa cënuar cilësinë e institucioneve të arsimit të lartë privat apo publik, ku ata dëshirojnë të vazhdojnë studimet. Është një program në kushte të specifike dhe ne do të trajtojmë me kuotat posaçme dhe me programe të posaçme. Në videolajmin e sotëm do të ndiqni një këngëtar interesant. Një këngëtar papagall i cili ka surprizuar me zërin e tij miliona shikues në të gjithë botën. Le ta ndjekim. Në videolajmin e sotëm do të ndiqni një papagall i cili ka marrë pjesë në X Factor 2014 në Amerikë. Ai ka surprizuar gjithë pjesëmarrësit në sallë dhe 13 milion shikues që e kanë ndjekur në internet në të gjithë botën me mënyrën se si ka kënduar para mikrofonit. Le të ndjekim videon. Nderuar teleshikues, mbas këtij videolajmi të këndshëm përfundojmë këtu edicionin informativ. Ju falenderojmë për vëmendjen, miropafshim në edicionin e radhës.